zdi çfarë muhabeti ke bu. S'ka nevojë shumë muhabet, kështu. Normal. Se publiku ka nevojë me me cena me tipa ndryshëm si funksionojnë, si ecë, më kupton. Ç'është më vije? A vë dënë çaj grek? Edhe unë kum pas bisedim me kushtrimin. Jo, jo. Çu. A do qesësh ti për vetë? Çu. Mu. Ata s'po se bën bajat. O ton smeri. Pse s'po thonë faleminderit shkurt? Për çfarë? Se shkok jota i Glet dhe Florentit që kanë marrë. Faleminderit. Edhe shkok jot jeni jo josh në finalë. Jetë këto, më thëmë lëtë. Ama, jetë të më lëtë ka ndonë dikët. Jo, ty të di falim lëtë në cëmë ki qënë finale, se. E, vëlloj, shkurt. Dë vetë e bonë, vetë e bonë. Lak ju! Lak ju. Nain. Lak ju. Dë vetë e bonë. Lak ju, lak ju, lak ju. E kom ditë, pasha një zëtë, e kom ditë që kja ka me bu bërlëgë. Si tekët një sen, i tekët një sen, o e kum ditë më rëvlo, i tekët një sen, edhe gjithë sen që i ka tekë, vetë, vetë e ka përshë. Gjithë sen. Manki, që edhe mu... Cigolja, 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 cigolja. Edhe ato që mi kim shifë në shifë në vëtësej. A i kim shifë vëtësej të cigolja? Veç një e kam shifë. E ku i nxërë, ata nxërë një kjo. Ku e qëtë që atë tjetërën që e në vëjëzë? Pacel, unë e kom marru krej që e kom atë pacet atë. E më s'ka lidi këtu se kanë pirë. Unë se kom pirë atë. Se kanë pirë. Bolë të në timë është. A dhe ato që dhe është në kohë. E ti edhe direktar ditë e katërheqë. Dhe po është në gjërë. Ta ma në dhejë se ti e kopë. Ti kisha pi bile qatë cigare. Ne qatë do kishe bo do ishe preshtu direkt. Do kishe kanë firë. Paktën ta një e më sa firë i këtu akoma mene. Po nej se e ku meritu së rëzështë të në krytë ngritë që shtët e kam edhe kërë nervëzur në smanin vëqëzësha se ata që shtiren ata shtirat. Krytë ngritë. Se shumë vëqëko që dhe... Dalmatina. Jo, qëfar dalmatina më ne? Me dë thirën dhe qyshë, zdi qyshë tira. Dash. Barvëzë. A qyshë? Jo më rëqenat. Dalmatin qëtë. Jo. Ata më pika që janë dalmatin. Jo. Pitbull. Duket si lopë me brina. Dem. Se kur shë e kështë shë veç nga në. Dem, dem, demi. Aja lupë bre që... Demi. O, është për thët lupë. Për thët qenë. Jo qenë! Ti është kur të është. A biku, biku, biku. Kapral, mas është. Ka bik bre që lujnë asit kënë shë. O, e to. Arbiku. O, e të Greg. Nga e njëtë që ka tha, kapral, kapral. Po, kapral t'i kanë nërë. Po, dem, na i thuj nga bik. Po, me që ato? Demi. E si qa i jam, kërshë, dhe që ka veç që e cë, s'ma një. Kus? Demi. Po, demi, thëmë. Po, demi, bik i thëmë, po, demi. Edhe qëtë. Ama ju më zu shumë që familia jem, më përkra mu. Normal që do të më të përshënë. Më vjen edhe mu shumë mirë. E zë t'hizë jam që e ka përshënë. Ma këshin qovë mu një letër, familja kësa. Pra, lexova. Si këna... Si këna... Vesh dy letra i këna lexu, më trajëm që këshin qovë. Dë tjera i këshin në shti i diku përfundë, si këna fa. Edhe i kanë hezë. Sot i lexu. A i lexu? Po, i lexu. Që këshin shvit? Më tra kësaj. E qësa gjenit mirë e kër dalim këna më përnaqë. Unë jam shkrije kërë kështë e thëmë në trajot e shkurt dhe i kemë zonë klam. Për i notë arditit. E ka kryjtë e fort, a vajo që të në sikja është. Kush bre ka kryjtë e fort, vë që kush ma ka i notë. Më trajot. Ti jo. Ja, ti iqë. Ti lypë me ta shqytë gërë në veshën. Ka një.